Madrilen dhe Madrilene, 2 vjet pa titull. Kemi përgatitur një kronik rreth emrave që kanë dalë në qarkullim për trajner. I pari që kryeson është Mourinho. Atëre, mbasi të ndjekim kronikën, të përfshihemi të gjithë në mesazhe, ta bëjmë si forum sondazhi. Cili është emri ideal për të marrë skuadrën në dorë? Mourinho apo të tjerët? Pas një sezoni zhgënjyes me eliminim nga Champions League dhe largimi nga gara për titullin në La Liga, e ardhmja e Alvaro Arbeloas në stolin e Real Madrid duke drejt fundit. Sipas raportimeve të fundit nga Rekord, presidenti Florentino Perez po shqyrton seriozisht rikthimin e Jose Mourinhos në krye të skuadrës madrilene. Aktualisht tekniku portugez drejton Benfican, por një ofertë nga Las Blancos konsiderohet e parezistueshme. Për Special One, kjo do të ishte rikthimi i bujshëm në Madrid, aty ku drejtoi ekipin në vitin 2010 deri në 2013, duke fituar një titull kampion, një kup mbreti dhe një superkup të Spanjës. Ndërkohë, lista e kandidatëve për pankinën e Real Madrid ngelet e gjatë. Në skenë janë emra si Didier Deschamps, Mauricio Pochettino, Lionel Scalzoni, Massimiliano Allegri dhe Jurgen Klopp.